Kosova është i vetmi vend në rajon që nuk ka policë rezerv. Kësisoj, për vite me radhë, sindikate a policisë të Kosovës kanë ngritur kërkesën për formimin e ekipit të policëve rezerv. Me qënë se kjo nuk ka ndodhur, kryesindikalisti i Merzeqiri për sëri po shtron nevojën për këta zyrtar. A i rendit shkaqet pse janë të nevojshëm këta policë. Kjo si polici rezerv do të funksionante taman, pa e bërë një reorganizim apo një përshka kësaj zyrtari policor e domthonë është profesional. Është si pjesë e policisë që është e nevojshme, duke llogaritur se mund të ballafaqohemi me situata të ndryshme. Thirrja e sindikatës së policisë së Kosovës po mbështetet edhe nga njohësi i çështjeve të sigurisë Avni Islami. Sipas tij, kroas policëve aktiv duhet shtuar edhe mbi 3000 policë rezerv. Padyshim që edhe policia e Kosovës është e nevojshme që ta ketë komponentën rezerv të policisë, e cila në raste të ndryshme, në raste emergjencave, të vi në ndin policisë aktive. Pra fërsisht është të parapame rrëth 3500 policë rezerv, në mënyrë që në raste të caktuara të jetë aktive dhe të ndihmoj policisë aktive të Republikës të Kosovës. Në fund të vitit, para prak, nga policia Kosovës kanë dhe ndorheqje mbi 600 policë të komunitetit serbë. Gjeci lavuri në pah nevojën për një ekip të policëve rezervë.